Në këtë vend në afërsinë të fshatit Petresh ka ekzistuar një vend banimi lasht i lirë. Madje deri në kohët e vona, këtu ka funksionuar edhe një kishë. Vendi zotëron në një pozicion të rëndësishëm strategjik, pasi kontrollon të gjithë fushën e Elbasanit deri në Peqin dhe Rogozhin. Mëtej duken edhe treva të tjera, siç është treva e Dumres, e Sulovës, Gramshi, Berati deri në Myzeqe. Këtu duken muret rrethuese me gurë të mëdhenj, një vend banimi fortifikuar mirë, qeramik, mbetje arkeologjike dhe objektet që dëshmojnë se dikur aty ka pasur jetë. Para shtetit dhe arkeologëve kanë rendur piratët për rreth gropa të hapura nga thesar kërkuesit. Banorët në Petresh të Elbasanit mbajnë mend mirë edhe një kishë të hershme, Kasem Kasa, një i moshuar 85 vjeç. Rënojat e saj kanë ekzistuar deri vonë, por rreth kishës qendrore ka patur kisha të tjera. Kisha ka rreth e përqark rrotull, ka në vil, ka në kodrare 50 e mena, ka shumë kisha ka qenë, diku ka qenë gjithë kishat ka qenë. Vetë qyteti e ka zanafillën në shekullin e dytë para Krishtit, me vendbanimet e hershme ilire, gjendur aty ku është Elbasani sotëm. Tani hartës arkeologjike do t'i shtohet edhe ky vendbanimi lash në Petresh. Të tjera zbulime janë bërë në tumat e pazhokut në Cërrik, në Shalës, Leshan dhe Funar. Me ndërtimin e rrugës Egnatia dhe Kalasë e qytetit Elbasanit, mori zhvillim të ri. Në shekullin e dytë Elbasani njihet me emrin Skampa e më vonë me emrin Skampini. Duke qenë i vendosur në kryqëzimin e rrugëve Veriuk dhe Lindje Perëndim, ai ka shërbyer si pikë rëndësishme kalimi dhe si stacion i rëndësishëm, duke u përmendur si qendër urbane, ushtarake e peshkopale.